Pas takimit informal me kabinetin qeveritar në Dajt, kryeministri Edi Rama do të mbledh të premten, këtë herë në Elbasan, edhe deputetët socialist, të cilët nuk do t'i shpëtojnë një analize performance e asporosive në këtë sesion parlamentar prag viti elektoral. Burime për Report TV bëjnë me dje se punimet e këtij retriti, që do të nisë rreth orës 10, do të ndahet në tre pjesë. Në pjesën e parë, deputetët do të njihen me punën e bërë deri më tani nga komisionet e posaçme të antikorrupsionit dhe dezinformimit, dy nga nismat më të fundit të mazhorancës. Dy kryetarët e komisioneve, Fatmir Xhafaj dhe Erjon Braçe, jo vetëm do të analizojnë punën, por do të njohin kolegët e tyre edhe me objektivat dhe ecurinë e komisioneve në vazhdimsi. Pjesa e dytë do të fokusohet tek strategjia e re e komunikimit publik që duhet të ndjekin deputetët, me zgjedhësit, punën në parlament e mesazhet publike deri në zgjedhjet parlamentare. Trajnimi i deputetëve për komunikimin do të mbahet nga zyra e shtypit të Partisë Socialiste për koordinimin e mesazheve dhe rritjen e komunikimit publik edhe përmes rrjeteve sociale. Ndërsa pjesa e tretë do t'i dedikohet mesazhit të kryeministrit Rama, i cili pritet t'i bashkohet rryezës së punës rreth orës 14 së premtes. Komunikimi ishte në fokus edhe të retritit që kryeministri Rama mbajti me kabinetin në rezidencën qeveritare në Dajt. Strategjia e re e komunikimit i shërben punës që socialistët duhet të bëjnë për zgjedhjet e pranverës 2025 në përmbushje të objektivit të tyre madhor, fitore së një mandatit të katërt qeverisës.